Përshëndetemi sërish së bashku, vjojmë transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion, në pësirën e fleshën informativ të orës 10, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Ilir Meta ka sulmuar sërish kreun e SPAK Altin Dumani dhe kryeministrin Edi Rama se kanë tentuar të zgjësojnë partinë e Liris, sipas TPL, nuk vepronte dot me llogaritë bankare, duke akuzuar Dumanin për tentativë bllokimi të tyre. Në dosjen e siguruar nga Report Televizion zbulohet se Denis Meçe tentoi të fshehë faktin se Egli Proga vdiq pasi ai i rrahu. Denis Meçe ofroi 10 milion lekë të vjetra që të lindej Qerlin. Policia nuk e pranon akuzën e prokurorisë së Korçës për shpërdorim detyre të inspektorit Artur Lilo, të akuzuar se nuk dokumentoi ngjarjen. Gjykata e posaçme lan arrest të dy të deportuarit nga Dubai, Plauren Dervishej dhe Julian Meçaj. Në munges të marveshje se ekstradimit, Report Televizion mëson se autoritetet i futën në kurt, duke i marrë në mesnat nga banesa, me pretendimin se u rezikohe jeta e pas qëndrimit në kamp i sollën me avion drejt Shqipërisë. Një 21 vjeçar është arrestuar si përndjekës online ndaj të miturave pre e Hajrullah Kamanit. Në internet ka qenë edhe një 13 vjeçare. Si pasoj e presionit dhe shantazhit me video intime nga përndjekësi, e mitur është larguar nga banesa, por më pas është gjetur nga policia. Kufizimi pagesave në euro brenda Shqipërisë për ekspertët mbron familjet dhe ekonominë nga luhatjet në kursin e këmbimit. Ata sugjerojnë që të ndalojnë pagesat me vlera në 1000 euro deri në ndalimin e plot të monedhës evropiane. 5 persona akuzohen për vdekjen e Matthew Perry një vit më parë, mes tyre 2 mjek dhe asistenti personal i aktorit. Autoritetet gjyqësore amerikane i cilësojnë antarët që furnizonin me drogë aktorin e njohur. Në komunikimet e tyre ka edhe mesazhe si vrasmendjen sa do të na paguaj budallai. Plot 34 penalti u deshëm në sfidën që Ajax e fitoi kundër Panathinaikos 13-12, duke shënuar edhe rekordin e UEFA-s për numrin e gjuajtjeve të penaltive. Sfidat janë mbyllur në barazim 1-1, duke çuar në gjuajtjen e penaltive që nxorën një fitues pas 34 tentativash dhe 25 minutave.